Po ne faktikisht jemi dëshmitar të një loje të ping-pongut në mes të Kurtit dhe Vucicit. Kurti akuzon Vucicin, Vucici akuzon Kurtin, por si barazim mund të them leshëm se që të dy, edhe Vucici, edhe Kurti, veriun e Kosovës e shofin thjesht si një oazë, më ku ndërmerën veprime preket sentimenti nacional edhe i pjesës shqiptare edhe i pjesës sërbëve dhe e përdorin sa herë që t'ju duhet atyre, do të thotë për konsum të brendshëm personal.